Ju paraqesim gjeneratën më të re të thikave Miracle Blade, setin profesional i klasit të parë botror të thikave më të preta që kanë ekzistuar ndonjëherë në treg. Me dizajn klasik dhe performancë të jashtëzakonshme, thikat janë të projektuara si asnjë thik tjetër ndonjëherë më parë. Për sosmërisht të balancuara, me dorëza të përforcuara, tehet të dhëmbëzuara dhe të mpreta, të punuara në mënyrë më profesionale. Të gjitha këto garantojnë fortësinë, fleksibilitetin dhe rezistencën e tyre ndaj ndryshkut. Të punuara nga çeliku inox gjerman, çelik me standardin më të lartë, të cilat rrejnë jashtëzakonisht mirë, do t'ju kursejnë shumë nga koha e shpenzuar në kuzhinë. Merrni këtë komplet të jashtëzakonshëm, profesional dhe i nevojshëm për çdo kuzhinë. Tani me 50% zbritje, do të jeti juaj për vetëm 32.94 €. Mos e humni këtë zbritje unike, porositi tani dhe shfrytëzoni këtë mundësi unike të kurseni 32 € në setin e thikave profesionale Miracle Blade. Dhe vetëm brenda 20 minutave të ardhshme, për të njëjtit çmim me zbritje, ju dhurojmë edhe një thik për feta, Miracle Blade Slicer. Për ju tani, falas. Por prisni edhe pak, çka thuani ju nëse setit i shtojmë edhe bazën e drurit për thika, po ashtu për të njëjtin çmim me zbritje? Tani, me këtë ofertë unike me 50% zbritje, ju do të keni 12 thika profesionale. Gjithashtu, për të njëjtin çmim, falas, do ta merrni edhe bazën e drurit plus edhe një thik speciale. Të gjitha këto për vetëm 32.94 €. Dhe mbani në mend, seti profesional i thikave Miracle Blade do të jetë impret herën e parë, herën e dytë, herën e pestë dhe do të qëndrojë gjithmonë impret sa herë që ju do t'i përdorni ato. Thirrni dhe porositni setin e thikave fantastike për çdo punë për kuzhinën tuaj. Prerje precize, prerje në feta, prerje të holla, qërim apo dhe coptim. Tani mos e humb këtë ofertë unike. Seti profesional i thikave me 50% zbritje dhe me një kursim prej 32 € plus 2 dhurata. Thirrni dhe porositni sa më shpejt, sepse për një ofertë të tillë kërkesa është e madhe, ndërsa sasitë janë të limituara.